të pombasë jo. Po pra si janë asantash partisë socialiste aty, nuk kanë aty kursia, ka i 200 kilometrave partisë. Po, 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 prandaj po them, kurse për modelet e jashme e mbyllë anë hylli. Unë nuk kam qenë antar partie, kur u emrova prefekt në vitin 2004 nga Fatos Mama. Në atër mos flasim për kursi pastaj, atyre që ecin në parti dhe bëhen ministra. Ka du mështë që ne duhet dalim nga impasi... Se këshu ikën dhe motivimi për ata që janë aty. Duhet dalim nga impasi emrave dhe sepse ka një parim. Qeverit nuk ndryshojnë kur ndryshojnë ministrat. Qeverit ndryshojnë kur ndryshojnë kryeministrat. Pikrisht. Dakord? Fakti që qeveria shqiptare nuk ka ndryshuar që për vitet 2013, sepse Edi Rama vazhdon të jetë kryeminist, do nuk ka ndryshime. Nuk ka ndryshuar qeveria. Ka ndryshime në qeveri, po jo të ketë ndryshuar qeveria. Janë dy gjëra krejt ndryshme. Po. Si hapësirë publike. Së pari, së dyti, po flasim regres apo progres, sigurisht secili bën këndvështrimin e vet. Por, janë disa gjëra që ndikojnë në jetën institucionale në vendin demokraci në vendin. Unë jëmë pa qëllim mora për shembull një periudhë të caktuar të Partisë Socialiste, sepse Partia Socialiste na ka gënjur të gjithëve asa kohë, ajo na mori në qafë. Partia Socialiste e 97-2005 ishte në model, mo. Kishe lezet, mo, kishe lezet shpirti. Na gënjur se gjëra erdhi demokracia. Po jo, jo, kishin ato. Kishin, ma kishin, ore, Petro Koçi ka qenë luftëtar, mo. Bajmë. Ai ishte bish, mo. Ky, këto profeqe ishin këto, një të të mëshëm, e të mruka, ishin bisha, mo. Do më dhe në kabinetet e Partisë Socialiste të qeverisë, kanë qenë gjithmonë të gatshëm dy kandidatë për kryeministra, mo. Nuk ka qenë kollaj, kryeministri dirësin të për ta mbajtë, në gjithse kishte vota. PSOE-ja edhe atyre ka pas vota, ka qenë absolutën vota. Ka pas gjithmonë vota PSOE-ja. Nuk ka qenë kriza e votave, asnjëherë. Pra, domethënë, jo pa qëllim e morate. Këtu po marrim dhe po analizojmë disa teza publike që janë me interes për publikun. Jo shumë ndoshta për Partinë Socialiste, por për publikun. E para, a ka më kolegialitet në vendimarrje në këtë vend? Sepse kjo është goditje shumë e rëndë. Kolegialiteti, diskutimi, parafrimi i gjërave, kundërshtit dhe pastaj vendimarrja e pjekur. Kjo tezë, kjo realitet, okay. Parë gjithmonë më shumë duke u rrudhur. Duke u kurrur patjetër, dhe sigurisht që vjen nga modelet e unit në Partinë Socialiste. Kjo është e para. E dyta, a ka më garë në politikë më? Nuk ka. Zero. Çfarë do të thuash garë në politikë? Pas vitit 2008, kur shqiptarëve Shqipërisë ju imponuan, se duhet të flasë në emër shqiptarëve se shqiptarët do të jetë gjumë, po ti e di çfarë pikpamje kam për shqiptarët dhe për popullin, e dua shumë. Po s'kam çanin sot se mund të kishim një polloj shumë interesant. Ndjes, po... E kuptova, e ke përshkak tezës që ka... Duhet të them që, gara, pra, që u përmbys pas ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008, ku u hoq çdo lidhje, pra, populli shqiptar nuk voton më. Nuk zgjedh, voton, po nuk zgjedh. Në përjashtim të kryetarit të bashkisë, asgjë tjetër nuk. Asgjë tjetër, zero. Dhe i kërkohet marri pjesë në qeverisin e vendësit marri pjesë. Deputetin e ve kryetari partisë dhe. Dhe kjo ka sjell një përmbysje shumë të madhe kushtetuse që i intereson publikut, besoj. Kush është përmbysja kushtetuse? Parlamenti është në nënversinë e qeverisë. Ndash me tregus, ndash me të dhëna, ndash me statistika, ndash me sjellje politike, ndash me debat, ndash me interpelanca, ndash me çfarë doni ju. Okay. A mund të ngjeni parlamentin e gjithë këtyre viteve, një parlament ndash të PD-s, ndash të PS-s sot, që të ketë kundërshtuar këtu në qeveri një herë të vetë me një? Zero. Nuk do të gjeni. Sepse është në natyre njërzore që ti do jesh mirë njohës ati që të ka fut në listë më. Dhe kjo është sistem politik i përmbysur. Kjo besoj që është shumë shqetësim. Dhe këtë debat ne nuk e gjejmë sot në asnjë parti politike. Zero. Ta asë një vëndit tjetër po të jo, jo, asë këto të rritmë, asë këto që të rritmë këtu këto që bëjnë, lo, këto, të hajmanë e dhe rritmë që anë të. Asë këto, asë këto parti që këtë tyre, du t'ja japim hapësirën dhe të rritmë. Nuk e kam dëgjuar dhe artikuloj. Edhe parti që këtë këtyre, nuk e pranojnë të gjë që të fillojnë të nërtoj një tes politike më një republik tjetër nga KSO, ku të ketë garë, ku të ketë kolegialitet. Para se t'ja u kërkojmë atyre, t'ja u kërkojmë këtyre që na qeverisin më njërë njërë, dy partive të mdha. Po dojë edhe PSOE-ja kanë bërë të situatë. Modeli po thotë ju dhe më falë. Modelin, këtu nuk diskutohet për modelin, këtu diskutohet kush ministri. Pse a futi këtia qitja ti tjetrit? Qa tha Ben Ametaj, qa tha ky, qa tha e tjetri? E kupton? Q
Çfarë tha Rama, edhe pse përdori leshtë e prapanicës për të thënë atij. Po, atë tha Rama, nuk po, e tham ne në fakt. Jo, është Rama. Regjia, s'ka nevojë të kërkuar etik Manjanit në këtë rast. E quajti leshtë prapanicë atë. Po, bëja drejt. E, kjo është tani gjithë situata është që batuta sfumon thelbin e problemit. Dhe po ju them, ky debat nuk ndodh në asnjë hapësirë politike sot. Dhe kjo është turpëfaqësies. Kjo është fundi i gjës. Është fundi i gjës. Janë teza të rëndësishme këto. Janë disa, po vazhdojmë më tej, sa të doni ju, që kur vishte niveli i përfaqësimit. More, a ka mundësi të kuptojmë një gjë? Se dëgjova që është një nga do përdoret deputeti im, çfarë platforma do të bëjë? Ne do shkojmë atje. Tani ka një gjë më. Ka një gjë shumë thjeshtë, edhe kur merr dikën punë në një ndërmarrje private, ti kujdesesh ta pyesësh ti marrësh aty, o çfarë ditë bëj ky njeriu? Dhe deputeti, sipas pikpamjes time, që njëri që të kryej detyrën e deputetit, duhet të ketë paktën tre cilësi. E para ditë bëj ligje, e dyta ditë të kontrolloj qeverinë dhe të kuptoj raportin politik. Dakor. Dhe e treta të përfaqësohet në lutje, dhe e treta të ditë mbroj një interes publik më. Po si ka mundësi më që ti ke sot deputet që paguajnë parame, dorë, erla, të lutem, paguajnë parame për të hynë në listë dhe rrinë si guak atje. Këtë kritik prej bërë... Zero, shifin i statistikat. Po për votën e adha, asë qënë për gjëtë e? Po qaj, më senë asë zërë. Për votën pra? Kjo është regres pra. Kjo është regres. Dhe këte me duhet a themi. Pse, sepse s'ka garë, pse, sepse s'ka kolegialitet, pse, sepse nuk joshet merita, nuk gjithet merita, drita roj shkret. Meritokracia. Perl, e qau ataj, analizën për meritokracin. Dakord? Ku? Zero, po brenda socializme ka ndodhë gjitha këto debate. Sot zbën, mo. Mi pra, ja ta gjimë zotën Beleshi se do shkëm aty të ka jo që thua tje, të deputetit. Të lutë, mi e fundi, të fundi. Regres tjetër, se të ta lidhë me jetën institucionale. Si ka qenë më mirë? Ka qenë më mirë kur zihesh te presidenti me parlamentin për antarët e gjykatës së lartë, apo sot që s'ma vesh kërkush se si zihet antarët e gjykatës së lartë? Me ca pik idiot atje. Pikë zinë që ka zinë ti. Jo pa jo sepse është jetë pe kulturë e jetës demokratike. Sepse ajo Partia Socialiste që po të themun e vitit 2002 futi kulturën e balancës institucioneve. Të lutem, po ka qenë tjetër gjë gjykata kushtetuese asaj kohe, komplet tjetër gjë. Mirë. Nuk shkonte me pik atje, por shkonte me debat politik, edhe me përgjegjësi politike. Por i pra se këta janë regres. Janë regres të tani. Dhe janë regres për vëndin rrët. Për jetën, për kulturën institucionale, për jetën demokratike. A është regres për vëndin ajo që ndovi dje në kongresin e partisë? Nuk ka ndovë dje kjo, nuk ka ndovë dje i regres. Largimet... Dje ka ndovë vetëm një gjerë. Për jetësia e diramës pushtet, dhe thasi burat, unë jam i për jetë që në pushtet. Kaq. Në pushtet apo në PS? Në pushtet, më qapo, po PS është mjetë, se ka thonë, partia është mjetë. Në kongresin e partisë nuk është thënë që Edi Rama është i për jetë që në pushtet. E ka thonë Rama vetë, më burë. Çana kushton me 100 vjet, po tash është Rama s'është i vjetë. Ashtu si kryetari i çdo partie ka për detyrë të luftojë në çdo palëzgjedhje ta bëjë fituese partinë e tij. Nëse fiton 1, 2, 3, 4 mandate, kjo është arritje politike. Nuk njohë ndojnë kryetar partije që vullnetarisht për hir të demokracisë dhe të rotacionit të largohet vetë nga gara. Jo, më nuk thashë të, nuk për i them publiku që Edi Rama për jufton që tjeti për jetë që më kaqë. Dhe ta marrë drejqin, nuk është Partia Socialiste apo Edi Rama i vetëmi kryeministrin e Europë që ka më shumë se 2 mandate apo 3 mandate. Kemi kryeministrin e Hollandës, për shembull, që tani është sekretari përgjithë. Po ikun pas 16 vjetësh. Po iku. Me atë model krahasohemi ne me Hollandën apo po më shkojmë fare ne kemi pas 45 vjet, më pas autokracisë zero. Mund të thosh që ka duash 45 vjet, nuk ka fare ndonjë, ne kanë çfarë model. Ka qenë gjithashtu 16 vjet. Pra, nuk duhet ta kërkojmë gjatësisë. Nuk duhet ta provojmë zot zotnie me shtrat topi e varrosim qau dhe populli o knaj. Mos ja kërkojmë, mos ja kërkojmë. Ne kjo është teza, ne këtë do themi ne depozitën dhe opozitën, t'ia kërkojmë partisë në pushtet. Ne kërkojmë pozitën, opozitën. Unë po them, pozitën. A është populli shqiptar gati të pranojë përgjegjësinë e Edi Ramës, por kaq kjo është pyetja ime. Populli asnjë nuk është gati, kaq më rëtesa. Unë mendoj që kjo është një kod, pastaj. Lutem ta them dy gabime. Populli nuk është gabim. Unë nuk e di çfarë do të thotë populli është gabim. Por edhe një herë, unë prapë s'po them që populli është gabim apo